Fjala është për zonjën Zegjine Çaushi. Shumë faleminderit të gjithëve dhe më emocionuat, me thënë të drejtën. 8 vite më parë, ashtu si ju sot, edhe unë isha në këtë sallë në një aktivitet. Gjatë aktivitetit pyesja veten: a mos vallë do të jem unë këtu realisht një ditë për të përfaqësuar qytetarët tanë, për të ngritur zërin dhe për të sjellë këtu shqetësimet e tyre? Dhe ja ku jam sot këtu përpara jush. Ëndrra ime është bërë realitet. Prandaj, me shumë punë dhe besim, gjithçka mund të realizohet, gjithçka mund të bëhet e mundur. Asnjë gjë nuk është e pamundur. Prandaj, të nderuar kolegë, deputetët e ardhshëm i kemi këtu mes nesh, të cilët do të na zëvendësojnë shumë shpejt. Sot, në këtë ditë të shënuar, nuk jam këtu për të mbajtur thjesht një fjalim, jam këtu për të ndarë me ju energjinë, zërin dhe ambicien e një brezi që meriton më shumë, një brezi që di të ngrejë zërin, di të kërkojë të drejtën dhe di të marrë vendin që i takon. Sot jam këtu jo vetëm si deputete, por si një prej jush, si një përfaqësuese e brezit të ri në këtë Kuvend, brezi që nuk vjen nga privilegji, por nga përpjekja, nga puna dhe nga besimi se e ardhmja ndërtohet me duart tona. 8 dhjetori është simboli i guximit të të rinjve, është dita kur rinia shqiptare tregoi se zëri i saj mund të tundë mure të mëdha dhe mund të hapë rrugë të reja. Sot ne vazhdojmë të jemi brezi që kërkon më shumë, më shumë demokraci, më shumë liri, më shumë përgjegjësi dhe më shumë hapësira, ku fjala e të rinjve dëgjohet dhe respektohet. Kjo ditë duhet të na kujtojë se ndryshimet më të mëdha në këtë vend kanë nisur gjithmonë nga zëri, guximi dhe energjia e të rinjve. Ajo mbetet simboli i lirisë, i shpresës dhe i vendimit për të mos u dorëzuar kurrë. Rinia ka nevojë për më shumë hapësirë, ka nevojë për më shumë mundësi, ka nevojë të dëgjohet më fort. Dhe sot, këtu në Kuvend, është vendi më i mirë për të theksuar se zëri i të rinjve është domosdoshmëri. Unë besoj fort se çdo vend që investon te rinia, investon tek e ardhmja e tij. Detyra jonë në institucione, në shoqëri, në komunitet, është të krijojmë kushte reale që ëndrrat tuaja të mos mbeten thjesht premtime, por të shndërrohen në histori suksesi. Të dashur të rinj, ju nuk jeni thjesht e ardhmja, ju jeni e tashmja, jeni gjenerata që do ta çojë përpara modernizimin, teknologjinë, kreativitetin dhe pjesëmarrjen qytetare. Jeni gjenerata që nuk pret, por vepron, që nuk dorëzohet, por ndërton. Dhe po ju drejtohem sot juve nga kjo foltore: vendi ka nevojë për ju, për idetë tuaja, për pasionin tuaj, për energjinë që vetëm ju e keni. Le të punojmë së bashku për një Shqipëri më të drejtë, më të hapur dhe më të mirë, një Shqipëri ku secili prej jush gjen vendin, rolin dhe mundësinë e barabartë për të realizuar veten. Gëzuar Ditën e Rinisë! Faleminderit dhe suksese në çdo hap të rrugëtimit tuaj! Faleminderit! Ju faleminderit, zonja Çaushi! Fjalën e ka Marsel Dopeti. E nderuar zonja nënkryetare e Kuvendit, Të dashur deputetë, Të dashur të rinj, e veçanërisht rinia e Bulqizës dhe e qarkut Dibër. Është kënaqësi dhe nder i veçantë të jem sot këtu në një datë simbolike për rininë shqiptare, 8 Dhjetorin, ditën që na kujton zërin, energjinë dhe fuqinë transformuese të brezit të ri. Sot flasim për një çështje që nuk është vetëm emergjente, por thelbësore për të ardhmen tonë të përbashkët: shëndetin mendor dhe mirëqenien e të rinjve. Shëndeti mendor nuk është luks, është themel. Për shumë kohë shëndeti mendor është trajtuar si një temë tabu, e lënë nën hije, e shoqëruar me paragjykime dhe moskuptim. Por realiteti është se çdo i ri përballet me stres, presion shoqëror, ankth për të ardhmen, pasiguri ekonomike dhe sfida personale. Ndërkohë, shumë pak kërkojnë ndihmë, jo për mungesë nevoje, por për shkak të frikës së gjykimit. Të dashur të rinj, ju jeni energjia, kreativiteti dhe shpresa e këtij vendi. Zëri juaj ka rëndësi, nevoja juaj ka rëndësi, shëndeti juaj mendor ka rëndësi. Le të punojmë të gjithë së bashku që 8 dhjetori të mos jetë thjesht një datë, por një kujtesë se rinia nuk kërkon privilegj, por mundësi dhe mbështetje. Ju faleminderit për vëmendjen! Faleminderit AKR-së për organizimin dhe idenë që më beson jo vetëm mua, por të gjithë rinisë së qarkut Dibër! Faleminderit çdo të riu që zgjedh të flasë, të përfshihet dhe të bëjë diferencën! Gëzuar 8 Dhjetorin! Gëzuar rininë! Faleminderit ty, Marseldo, për gjithë fjalën! Fjala është për zotin Tedi Mula. Të nderuar kolegë, Të nderuar përfaqësues të rinisë shqiptare, Sot është një ditë tepër e rëndësishme, është Dita e Rinisë Shqiptare, një ditë që nuk duhet të mbetet vetëm simbolike, është dita kur ne duhet të reflektojmë seriozisht për rolin, nevojat dhe të ardhmen e brezit të ri në vendin tonë. Të rinjtë nuk janë e ardhmja, ata janë e tashmja. Nëse duam që Shqipëria të ecë përpara, ne këtyre të rinjve duhet t'u japim mbështetje. Dhe sot, në Ditën e Rinisë, le të japim një mesazh tepër të qartë: ne jemi këtu për t'i hapur rrugë brezit të ri, për ta mbështetur, për ta fuqizuar dhe për t'i dhënë besimin se e ardhmja e tyre është këtu, në vendin e tyre. Ju faleminderit! Ju faleminderit, zoti Mula! Dhe sikurse e thashë, ne bëjmë përjashtime nga agjenda herë pas here, sigurisht që vazhdon të ecë kjo traditë. Kështu që ftojmë Soana Toçin për fjalën e saj. E nderuar nënkryetare e Kuvendit, Të nderuar deputetë, Përfaqësues të këshillave rinorë nga e gjithë Shqipëria dhe, mbi të gjitha, kolegë të mi më të rinj, Unë jam Soana Toçi, jam një nxënëse e vitit të dytë në gjimnazin “Mahir Domi” në qytetin e Elbasanit dhe është një nder i jashtëzakonshëm të jem këtu sot, në zemrën institucionale të vendit tonë, për të shënuar Ditën e Rinisë, një ditë që nuk simbolizon vetëm moshën, por potencialin, përgjegjësinë dhe energjinë transformuese të brezit tim. Rinia shqiptare nuk është vetëm e ardhmja, ne jemi realiteti i sotëm që po formëson të nesërmen. Në këtë kuadër, dua të ndaj me ju një iniciativë të ndërmarrë së fundi, që përfaqëson në mënyrë të qartë angazhimin qytetar, ku unë, si ambasadore e projektit “Youth for Clean Air”, kam pasur privilegjin të kontribuoj në implementimin e koshave të riciklimit në gjashtë shkolla të Elbasanit, një nismë që synon jo vetëm edukimin mjedisor. Faleminderit! Por krijimin e një kulture të qëndrueshme, që do të zgjerohet akoma më tej në muajt në vijim. Ky projekt është dëshmi se kur të rinjtë marrin përgjegjësi, ndryshimi bëhet më i prekshëm dhe më i matshëm. Faleminderit! Në të njëjtën frymë, dua të theksoj se Këshilli Vendor Rinor i Elbasanit është sot një strukturë model me nivel kombëtar, ku një grup të rinjsh të angazhuar zhvillojnë pa ndërprerje fushata sensibilizuese, aktivitete komunitare dhe projekte kreative që trajtojnë sfida reale në qytetin tonë. Përfshirja e të rinjve në Këshillin Vendor Rinor është thelbësore, sepse u jep atyre mundësinë të artikulojnë nevojat e komunitetit, të marrin përgjegjësi reale dhe të zhvillojnë aftësi lidershipi që nuk mësohen në teori, por në praktikë. Ky është vendi ku çdo i ri mund të kthejë energjinë e vet në ndikim konkret. Dhe sot, përpara jush, dua të riafirmoj bindjen time të plotë se ne të rinjtë nuk kemi nevojë vetëm për hapësira, ne kemi nevojë për besim, për përgjegjësi dhe për mundësi reale për të kontribuar. Kjo sallë është një dëshmi se ky besim po ndërtohet. Ju faleminderit për vëmendjen dhe për mundësinë që sot zëri i rinisë së Elbasanit të dëgjohet në foltoren më të rëndësishme të vendit. Shumë faleminderit! Faleminderit, Soana, për fjalën! Radhën e ka zonja Erjona Ismaili.